Lihoxhaj, përse u tensionua situata në veri të Kosovës? Ishte pikërisht caktimi një date për zgjedhjet e parakoshme që ka vendosur qeveria Kurti atje? Situata në veri të Kosovës është një pikë më të ulët që ka qenë në këto 15 vite nga shpallja e pavarësisë. Me që nga 5 nëntori, kryetarët e bashkive, antarët e asembleve komunale, stacionet policore dhe policët dhe stacionet policore, institucionet gjyqësore, doganat, komisionet zgjedhore janë tërheqë nga institucionet e shtetit Kosovës. Dhe ky është fillimi më i vështirë që ka pas Kosova që nga shpallja e pavarësisë së Kosovës. Prandaj në pikpamjen time, duhet të mendohet një çështje më e gjerë politike se si ta reintegrojmë verin në institucionet e Kosovës, dhe këtu duhet të ketë një koordinim të plotë dhe me